Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Do mendoheni dy herë për para se t'i konsumoni sërisht, ja se çfarë ka brenda mishit të suflaqeve. Suflaqet janë një ushqim i shpejtë, mjaft popullor në Shqipëri, i huazuar nga Greqia dhe Turqia. Mishi shërbet me pite, salata, patate të skuqura dhe salca të ndryshme. Në dukje, kjo pije është bërë për të lëpirë gishtat. Në të vërtet, a do të dini se çfarë ka brenda mishit që ju po konsumoni? Shumë njerëz besojnë se shtresat e përthithura të mishit të përpunuar janë vërtet prej mishit të pulës, së viçit ose të derit, dhe të pasuruar me erza nga më të ndryshmet. Një teori, mishi në përmbajtjen e donerit mund tjetë prej pule, viçi, qingji ose deri, por janë pikërisht erza dhe salcat që maskojnë në mjaft mirë përmbajtjen e vërtet të donerit. Në rastin e donerit të pulës, është ja zakonisht e vështirë të kuptohet nëse mishi është e importuar ose vendas. Kjo pikërisht në këtë kohë, kur gjethet e buta, ashtu si dhe në Shqipëri, janë trënditur nga lajmet e importit të mishit të kalbur ose salmonelës nga Brazili. Por çfarë ka brenda mishit të suflaqeve? Një vëzhgim në tregun e përgatitjes së donerit ka zbuluar se 15% e rasteve të mishit të rimarkuar si i pulës përmban edhe mishra të tjerë. Në rastet të tjera, doneri i mishit të viçit përmbahet edhe me mish deri. Nga pikpamja shëndetësore, ajo që duhet të dini është se doneri nuk përgatitet nga copa të mifil të mishi pa dhjam. Përkundrazi, shumica e donerave që shihni në treg përgatitet nga mështjedhja e mishit të viçit, të derit, të pulës si që janë këmbët, veshët, gjuha, bishti dhe përmbajtjet e tjera të pazakontshme cilat kasapët duhet i idhni në plera. Gjatë prodhimit, mishi ose pjesë të tjera përpunohen me erza dhe shtypen duke marrë forma cilindrike. Gjë që e bën të pamundur përcaktimin e prejardhjes së vërtet të mishit, se vështirësinë e pretendimeve të shitësve ose prodhuesve. E si të mos mjafton të kjo, prodhuesit e donerit kanë shumë mangësi në shitjen e përbërësve dhe përqindjeve të duhura të produkteve që ata shesin. Cilësia dhe siguria. Ullëntime tregojnë se donerit në të vërtet ka në përmbajtje shumë të lartë të kripës dhe dhjamit, që e bën masë shtazore më të lëngshme. Një porcion doneri përmban 14.7 gram krip, më shumë se dy fishi sasit së lejuar ditore të kripës, e cila është 6 gram. Niveli i yndyrës është gjithashtu shqetësues, 117.2 gram yndyrë. Ndërkohë, doza ditore e lejuare meshkujve është 95 gram, dhe e femrave 70 gram. Kjo sasia është e barabartë me një shishe 750 ml vaj vegetal. Cilësia e tij është për të diskutuar. Nga ana tjetër, kur vjen puna te servirja e donerit, masa cilindrike zhvishet ngadalë, ndërkohë që mishi rrotullohet dhe piqet. Në dyqane ku xhiroja nuk është shumë e madhe, një doner i plotë nuk shitet brenda ditës. Kjo do të thotë sa i paketohet, ruhet në frigorifer në rastet më të mira, ose vendoset të piqet sërish të nesmen ose të pasnesmen në varësi të shitjeve. Pra i njëjti mish ngrohet dhe ftohet çdo ditë derisa coptohet në fund. Për fat të keq, pavarësisht studimeve dhe vëzhgimeve, është krejt e pamundur të dish plotësisht se çfarë përmban në të vërtetë ai mall mishi cilindrik. Fakte ushqimore. Një racion me doner përmban 175 kalori, 11.5 gram yndyrë, 60 mg kolesterol dhe 265 mg krip. Po ashtu përmban 2 gram karbohidrate, 0.5 gram fiber, 0.5 gram sheqer dhe 16 gram protein nëse mishi është cilësisë së lartë. Nëse njeriu i të nevojitet normalisht 2000 kalori në ditë, një racion me doner ofron 25% të dozës së lejuar ditore të yndyrës së ngopur, 20% të kolesterolit, 10% të kripës dhe 30% të proteinave. Është e qartë se doneri nuk është zgjidhja ideale për një shëndet të mirë, por si gjithmonë, kjo mbetet në dorën e konsumatorit. Është ai që mban frerët e shëndetit të vet. Ne thjesht japim disa informacione shtesë mbi cilësinë e ushqimeve që ju mund të konsumoni.
Pasi ta dëgjonit këtë video, dhe juftoja të bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu. Ushqimet fast food janë ato të cilat konsumohen më shpesh. Jeta dinamike ka bërë që ta më ushqimet të cilat janë më të lehta dhe më të shpejta për të pregatitur. Pizzat, tostet, hamburgerat, sandwichet, donerat dhe hot dogët janë ushqimet të cilat i kemi në menunë tonë thuajse çdo ditë. Edhe pse konsumatorët janë të ndërgjegjshëm që ai është i dëmshëm për organizmin, përse duhet të rrezikoni dhe të konsumoni donerat dhe salcitet e kuqe me mustard? Mjafton të keni dëshirë për të konsumuar një sanduiç, doner ose pizzë, dhe shërbimi taksi ka siguruar që këto të jenë të pranishme brenda pak minutash në shtëpinë tuaj. Moshat e reja janë konsumatorët më të rregullt të këtyre menuve. Qytetarët theksojnë se i dinë pasojat e përdorimit të këtij ushqimi dhe shpesh detyrohen nga rrethanat që të përfundojnë duke ngrënë në fast food. Ushqimi i shpejtë dhe vrasës i eshtur, ky është mendimi i mjekëve. Ka një ndikim shumë negativ në shëndetin e fëmijëve, të cilët nuk e konsumojnë mëngjesin në shtëpi, por shkojnë dhe hanën në fast food. Këto ushqime nuk kanë lëndë ushqyese të domosdoshme për trupin e fëmijëve, madje të konsiderohen si vrasës të eshtur. Sipas mjekëve, ushqimi i shpejtë përkthehet në obezitet të shpejtë, çka do të thotë se konsumatorët janë më të ekspozuar ndaj sëmundjeve të rrezikshme. Obeziteti favorizon aksidentet vaskulare të të rriturit tek truri dhe zemra dhe njëkohësisht edhe te veshkat. Pse nuk duhet të konsumoni fast food-e? Një studim i kryer së fundmi në Universitetet e Wales-it ka treguar se konsumimi i shumë ushqimeve të fast food-it rrit rrezikun e prekjes nga kanceri te njeriu, pasi këto ushqime dëmtojnë qelizat e gjakut. Gjithashtu njerëzit që nuk marrin mjaftueshëm antioksidante, të cilat gjenden në fruta dhe perime, prodhojnë rruaza të kuqe të gjakut të dëmtuara. Këto rruaza mbajnë oksigjenin dhe e çojnë nga mushkëritë në indet e organizmit, duke e hequr mbetjet e dioksidit të karbonit, pra janë një pjesë thelbësore e mirëqenies së njeriu. Studuesit Wellsian thonë se mënyra jetesës në përgjithësi dhe dieta në veçanti është e lidhur ngushtë me shëndetin e qelizave. Si pas tyre, nëse ushqeheni keq, gjithçka do të reflektojë shumë shpejt në gjendjen e rruazave të gjakut. Një person i shëndetshëm mund të ketë më shumë se 3-5 herë rruaza të dëmtuara të gjakut. Personat të cilët nuk konsumojnë fruta dhe perime kanë 10% më shumë rruaza të gjakut të dëmtuara, kështu që rreziku është trefish më i madh. Gjithashtu ushqimet e shpejta nxisin çrregullimet hormonale. Stili i jetës sot është aq i shpejtë se ka ndryshuar dhe zakonet e shëndetshme të ushqimeve të përdorura. Përdorimi i ushqimeve të shpejta është në mjaft mënyra shumë i dëmshëm. Ky ushqim është padyshim i shishëm, por jo i shëndetshëm. Konsumimi i ushqimeve të shpejta arrin deri aty sa mund të sjellë çrregullime hormonale të organizmi i atyre që i konsumojnë shumë shpesh. Pas një raporti të fundit të cilit i referohemi, njerëzit që konsumojnë këto ushqime kanë në trupin e tyre nivele më të larta të kimikateve të rrezikshme. Këto kimikate janë fatale, që zakonisht gjenden produktet plastike ose ato të pastrimit. Ky kimikatet futet në ushqime nëpërmjet paketimit, por edhe nga dorezat plastike dhe mjetet e përdorura në përgatitjen e dozimit të ushqimit. Ndikimet e hormonet. Ekspertët e hormoneve shpjegojnë se këto kimikate kanë pasoja të rënda dhe afatgjata tek njeriu. Sipas tyre, konsumimi i ushqimeve të shpejta tek meshkujt rrit nivelin e estrogjenit dhe sigurisht është më i dëmshëm. Për femrat, konsumimi i tyre çon rritjen e mundshme të zhvillimit të qelizave tumorale të gjirit, të cilat mund të shkaktojnë shumë probleme. Njerëzit që konsumojnë shumë ushqime të shpejta janë të ekspozuar andaj niveleve më të larta të kimikateve që shkaktojnë infertilitet. Këto kimikate kanë lidhje me obezitetin, depresionin, astmën dhe alergjitë ndaj ushqimit. Studuesit mbikëqyrën plot 8877 persona nga mosha 6 vjeç e lartë, shumë prej të cilëve kishin konsumuar ushqime të shpejta 24 orë para studimit. Analizat e urinës së tyre treguan prezencën e ndjeshme të kimikateve që gjenden tek ushqimet e shpejta. Ekspertët kanë arritur në konkluzionin që konsumimi i brumrave të gatshëm
të përpunuar ishte burimi më i lartë i dozës ditore të kimikateve të rrezikshme. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.